Ujë vërshues prej rreshjeve të dendura që pothuajse mbuloi të gjitha rrugët e Lezhës është tërhequr duke lënë pas pasoja në qytet. Rrugët, trotuaret dhe lagjet janë mbushur nga inertet dhe mbeturinat e shumta nga vërshimi i ujit mëngjesin e së enjtës. Për të normalizuar situatën janë angazhuar ndërmarrja e shërbimeve në bashkinë e Lezhës, duke pastruar inertet ndërsa dy makina zjarrfikse kanë ndërhyrë për larjen e rrugëve dhe lagjeve ku ka pasur probleme. Nën kryetari bashkisë Pashk Smaçi e ka konsideruar këtë përmbytje si më të madhe në dy dekadat e fundit. Mos funksionimi i pompave kreni përmbytjet jashtëzakonshme. Ne që nga ora 6 të mëngjesit jemi në punë intensive, jemi marrë gjitha masat për të kriju mundësinë e kalimit të rrugëtarëve, kemi zhbllokuar gjitha pusetat dhe tani, me qenë se uji është larguar, po merrem me largimin ose heqjen e inerteve. Ndërkohë, një grup punësh të bashkisë janë të inkuadruar në bllokët e banimit, ku ka shumë inerte, po punojmë edhe intensivisht në objekt që sonte ta shndrojmë normalitet. Pastaj pastrimi dhe larja do vazhdojë edhe në ditët në vazhdim. Përmbytja ka shkaktuar edhe dëme të konsiderueshme në disa biznese që shtrihen në bulevardin Gjergj Fishta, ku pas largimit të ujit pronarët kanë nisur dhe verifikimin e tyre, duke kërkuar edhe dëmshpërblim nga organet vendore.